sot ka qenë një proces zgjedhor, që ka qenë dashtë me qenë legal, mirë po qenë fillim të kongresit, në fakt jëmë vrejt disa shkelje nga ona e jonë, pikrisht nga une, ku kryetari që li ka udhëheq këtë komision është një njerë i cili ka dalë në pensjon, nëse për gjitha ligjeve aktuale ai nuk u zonë me udhëheq këtë, për doktor Jair Ljojqin, i cili është dalë në pensjon prej vitit të kalun, mirë pa të në thjem një farë vendimi të një këshili drejtus. Mirë, por nuk e kanë të kjo që në kongres përfundon gjithë shka, dhe unë kom kërku që në këtë proces të votohet shkarkimi këti komisionit, nuk kanë pradnu, ma dhe i kanë dohë dhe incidentet të qira verbale. Jo, se si... është folë që ka pas ka zafyllje për plasje? Jo, ka folë për plasje, s'ka pas gërshkra, nuk është të vërtet, unë qenë këto momente, këtu ata e në tonë bukë atje, nuk ka pas, tendencën ka qenë të shkohet vetëm me një kandidat, me zonin të video e mirë, që ka qenë një proces i manipulum përshka edhe unë e kom prezidu lëndën në gjykat për komisionin verifikusi, cili ka shkelë gjithë dënorën, sepse nuk më marrë gjitha faktet, dhe në këtë mënyrë, një pjesë e bukur e madhe delegatëve ka kërku që shkoj me dy kandidatura dhe të qiten votat në kuti. Nuk kam pranu në kërshësi ato. Kështë ishin kandidat për kryetarë? Dhe gjama, ata kanë që vetëm një kandidatë të vide i mirin. Dhe për këtë arsyrë, kanë kërku kandidat që t'jem edhune. Një ndër ata kandidat që shkojnë në besoj demokratike që të votohet në koti. E pse nuk futi në garë? Po nuk kanë leju që kjo grupi tëve njerëzve, të cilat me siguri do të balafaqohen edhe me drejtësi, nuk kanë leju, kinëse në emën të disa rregulloreve, por ato do të shkarojë me siguri prokuroria dhe gjyqësia. Prej kur kemi nxjerr kandidaturën dhe e ka marrë vesh mbështetjen që e kam unë, kryetari ka paralajmëru se unë nuk lëshoj pe, nuk do të rrihiqem, gjithsesi duhet ta marr federatën, po ka bërë shpifjet ndryshme, ka bërë propagandë për mua se është e ofert me pushtetin dhe me qeverinë aktuale, e cilë absolutisht jam e ofert me asnjë. Në Kosovë është e vogël, mund shumë shpejt ta hulumtoni dhe ta gjeni. Është e ofert dhe po donë me shuh zërin sindikalist, nuk ju kum kundërvi, nuk jam marr. Unë jam sindikaliste e devotshme dhe kam insistu që ta mbroj të drejtën e punëtorit dhe vetëm antarësin time, në asë një mënyrë nuk i shërbaj asë një partije politike. Për kundër, ish kryetori që pretendon edhe kritikon mu që kam afërsi, i kam gjitha fotografit që ka komuniku edhe në për tryezat ndryshme që ullë. Tu fillun nga PSD-ja, tu fillun nga Aleonca, tu fillun me Ponin, tu fillun marveshjet ndryshme pa e pyt kërkan që i ka bo, dhe politizim cëkaj shumë ka bot federatës bashkë kryetori i Blerim Sylla. Po sepse unë kërkova që të ndërprejhet. Realisht unë kërkova për kryesys, unë ndërprejhet për arsye sepse eskaloj situata, fillun dhumët dhe kërcnimet, mendoj që kishe kërcnime, tentim për të rohën me zvejti grupet e ndryshme, po që një krah i cili ishte mështet ke Blerim Syllën dhe krahu i tjetër që insistoj ke me mbrojt të drejten. Këto është problemi dhe manë. I ka pos 2-3 zona me veti që i ka nërë. Pastaj ka morë dhe familjar, ka morë vlohën. Doktor Blerim Sylla, ka morë vlohën këto, unë i kam 5 vlazë, pas e këmë thira s'njës, se këmë po të arsyshme, ka menu që procesit du të shkajnë regullës. E të shrojmë vullnet edhe se që ka ka ndodhë konkretisht në këto pamje që i kemi siguru këtu në Klan Kosova? Po shien këto pra janë antartë e sindikatës së Qendrës Kosovës. Në fakt shihet, këtu shihen pra që ka kundërshtime mes dy taboreve që kjo mbledhje të vazhdon të tutje, sqarimet i pam vetëm para prakisht, derisa në këto filmime amatore që ka siguruar Klan Kosova paraqet edhe situatën nga brenda, pra duket të jetë e tensionuar që ka edhe ndërpreu punimet e kësaj konferenca apo kësaj këti tubimi të sindikatës. Në përplasje, mos pajtime, është zonja Ahmeti e cila në deklarimin para prakesh që e patëm, bërime dje që ajo ka kërkuar personalisht që të ndaluan punimet e këti kongresi.